sigurt jeni lodhur nga obligimet e ditës. Ne duam të ju tregojmë një fakt interesant që ndoshta nuk e keni ditur. Njeriu më i gjatë ndonjëherë, Robert Wadlow nga Illinois, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mat 2.72 metra kur u mat për herë të fundit në vitin 1940. Qeni më i vogël që jeton është një chihuahua e quajtur Milli, e cila është vetëm 9.65 cm e gjatë. Kafsha më e shpejt në tokë, gepardi mban rekordin me shpejtësi deri në 113 km në orë gjatë sprintit. Njeriu me më shumë tatuazhe, Lucky Diamond Rich nga Zelanda e Re ka 100% të trupit të tij të tatuazhuar, madje edhe brenda qepallave dhe mishrave të dhëmbëve. Thonjt më të gjatë ndonjëherë tek një grua. Lee Redmond nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishte thonjt të gjatë në total 8.65 metra para se ta thënte nga një aksident. Personi më i vjetër ndonjëherë, Jean Calmont nga Franca, jetoi 122 vjet dhe 164 ditë, një jetëgjatësi e konfirmuar. Maratona më e gjatë për të luajtur një videoloj, Kerry Swidek, vendosi rekord me 35 ore 35 minuta duke luajtur Just Dance 2015 në 2015. Avioni më i randi tërhequr nga një njeri, Kevin Fast nga Kanadaja tërhoqi një CC-177 Globemaster me peshë 188.83 ton në 2011. Numri më i madhi njerëzve brenda një fluske sapuni. Në 2017, Fang Yang futi 181 njerëz brenda një fluske gigante sapuni. Koha më e gjatë për të rrotulluar një top basketbolli në një furgë dhëmbësh. Sandeep Sain Kaila e mbajti topin duke rrotulluar për 1 minutë dhe 8 sekonda.